Gjermaninë në nivelit të papunësis nën 12% të forës aktive për punë në 2019 në krasuar me 12.9% që planifikohet mesatarja e këti viti. Në këtë kontekst, projekt bugjetit 2019 do të vijojë të mbështesë krijimin e vendeve të reja të punës me politika incentivuese fiskale, si dhe me një skem më efektive të punësimit dhe aftësimit profesional. Rritja ekonomike pritet të mbështetet kryesisht nga kërkesa e brëndshme si konsumi privat dhe investimet. Ndërkohë, kërkesa e huaj neto, pra eksporti dhe importi, pritet të sjellë gjithashtu një efekt pozitiv, por akoma marginal. Konsumi privat pritet të nxitet kryesisht nga përmirësimi i besimit të konsumatorit, si dhe nga përmirësimet në tregun e punës. Ndërsa rritja e investimeve pritet të nxitet nga shfrytëzimi më i intensifikuar i kapaciteteve ekzistuese të prodhimit, si dhe nga përshpejtimi i aktivitetit ekonomik gjatë periudhës së parashikuar dhe perceptimi i përmirësuar i biznesit mbi perspektivën ekonomike afatgjatë, afatmesme dhe afatgjatë. Njëkohësisht dhe vijimësia e përmirësimit të kushteve financiare dhe lehtësimit të standardeve të huadhënies pritet të jetë një faktor incentivues investimeve private në afatmesëm. Politika fiskale do të vazhdojë drejt konsolidimit në periudhën afatmesme e rrjedhimisht me efekt direkt neutral mbi konsumin. Por politika buxhetore e sigurimit të një niveli prej rreth 5% të prodhimit të brendshëm bruto të investimeve publike do të mbështesë krijimin e konsiderueshëm të kapitalit fiks bruto në ekonomi, e cila është e rëndësishme për të mbajtur nivele relativisht të rrallë të larta rritje, si në afat shkurtër, ashtu dhe në afat gjatë. Në të njëjtën kohë, qëndrimi akomodus i parashikuar i politikës monetare për periudhën afatmesme, për sa kohë që presionet inflacioniste të mbeten në kaon e poshtëm, pritet të mbështesë gjithashtu konsumin privat dhe investimet. Efekti tjetër indirekt që vjen prej konsolidimit të stabilitetit makroekonomik dhe besimit të agjentëve në ekonominë e vendit, reduktimit të primeve të riskut, si dhe krijimit të një hapësire më të madhe për financim dhe zgjerimin e sektorit privat, pa dyshim që është një efekt tjetër pozitiv në performancën e ekonomisë në tërësi. Rritja në periudhën e afatmesme pritet të jetë orientuar drejt krijimit të vendeve të punës krahasuar me historikun, pasi sektorët e prodhimit më intensiv të forcës së punës pritet të performojnë relativisht më mirë se të tjerët. Shkalla e papunësisë për llogaritë të zbresë në 12% për vitin 2019 dhe të vijojë gradualisht rënien të vitet në vijim drejt një shifrorit. Për sa i përket objektivit madhor të konsolidimit fiskal, dëshiroj të sjell në vëmendjen tuaj disa aspekte kyçe që projekt buxhetit 2019 mbart. I deficit fiskal që për herë të parë programohet në -2% të prodhimit të brendshëm bruto, pra 1.9%, që ndërkohë që në periudhën afatmesme pritet të ulet akoma më shumë deri në 1.2% të prodhimit të brendshëm bruto në 21-shin. 1.9% për vitin 2019 është deficiti i programuar më i ulët historik. Bilancë primar që për të katërtin vit radhazi është pozitiv, duke shënuar plus 0.5%, pra me suficit. Plus 0.5% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2019, i cili pritet të jetë akoma dhe më i lartë në vitet pasuese. Bilancë korrent me suficit të konsiderueshëm prej mbi 3% të prodhimit të brendshëm bruto në periudhën 2019-2021, i cili përkthehet në një qeveri të përgjegjshme që financon tërësisht operacionet e veta nga të ardhurat buxhetore dhe financim të investimeve publike me një shifër të konsiderueshme nga të ardhurat buxhetore me mbi 3% të prodhimit të brendshëm, ndërkohë që pjesa tjetër do të financohet nëpërmjet huave. Ky është dhe rregulli i artë që i referohet dhe bilancit korrent që tregon pozitivitetin në qasjen e buxhetit 2019, por edhe përgjegjshmërinë e qeverisë në menaxhimin e financave
publike. Për rjedhoj, nivelli borxhit publik do të vijojë të ulet gjithnjë më shumë në nivele më të sigurta dhe më pak të kushtueshme për ekonominë dhe shqiptarët. Të ardhurat buxhetore për vitin 2019 janë parashikuar duke marrë parasysh faktorë të tillë si rritja ekonomike dhe indeksi çmimeve, politikat e reja fiskale si dhe efektet nga lufta kundër informalitetit, e shoqëruar kjo me masa ligjore antishmangje me qëllim rritjen e nivelit të pajtimit vullnetar të tatimpaguesve me ligjin. Të ardhurat buxhetore në fund të vitit 2018 pritet të jenë 458.2 miliard lek, krahasuar me 2017 parashikohet një rritje prej 6.5% ose 27.8 miliard lek, duke kapur nivelin 27.8% të prodhimit të brendshëm bruto nga 27.7 që ishim në 2017. Rritja me 0.1% e kontributit të ardhurave të buxhetit të shtetit në raport me produktin e brendshëm bruto për vitin 2018 është tregus i rëndësishëm i përmirësimit të performancës së mbledhjes së të ardhurave në kuadër të reformës së konsolidimit të financave publike. Kjo rritje vjen kryesisht si rjedhore e rritjes ekonomike dhe nga përmirësimi në administrimin e taksave, pavarësisht efekteve të jetë negative të kursit të këmbimit në të ardhurat nga importi. Dëshiroj të ilustroj këtu vetëm efektin negativ që ka pasur kursi i ulët i këmbimit euro-lek në të ardhurat e pritshme nga TVSH-ja për 9 mujorin 2018. Pra, për 9 mujorin 2018, për llogaritet në një vlerë të konsiderueshme për 6 miliard lek më pak. Ndërkohë që prognoza deri në fund të vitit shkon në 9 miliard lek. Paketa fiskale 2019 synon arritjen e disa objektivave, uljen e barrës tatimore për grupet e caktuara individësh si të punësuarit me nivel të mesëm pagash, uljen e barrës së kombinuar fiskale mbi fitimin dhe dividendin për kompanit, dhënien e incentivave dhe stimujve tatimor për industri dhe sektor të caktuar si bujësia, fasoni, farmaceutika, simulimin e politikave në transport në funksion të mbrojtjes së ambientit, rregullime të barrës fiskale në fushën e mallrave të aksizës. Paketa fiskale për vitin 2019 parashikon ndryshimet e mëposhtme. Ligji për tatimin mbi të ardhurat, uljen e normës së tatimit mbi dividendet nga 15%, dividendin nga 15% në 8%, rritja